gjithë shumë Androida, po bëhet ditë edhe për telefonate. E kujt? E ndërkatë për këto, për prova Skype, për Skype. Merret si prova apo mos merret? Po. Po s'ka lidhje. Jo, ne se kemi thënë, ne kemi marrë përgjigje nga kreu i Spakut që do merren edhe se luan topi. Mirë, mirë, ai mund t'i marrë, nuk ne kanalojmë ne. Nëse çfarë çuditë as më ndodhen në këtë vend, unë se di çfarë do bëj gjykata kushtetuese. Po ai mund t'i marrë, jam dakord me ty. Po Altin Dumani na e ka thënë kështu. Të mëto më që ato përgjime do quhen prov, sepse ne kemi precedent më pashëm në vendet bashkimit evropian. Madje kur unë kam pyetur nëse të ka ndërhyrje që njerëz me influencë po ndërhyjnë të heqin emrat. Ai na ka dhënë vetëm një përgjigje. Avokatët janë për blok që këtë gjë ta çojnë antiligjore në kushtetuese. Kaq. Tani, nuk keni punën tua, e ka punën vetë. Çështja e avokatit. Ne kemi pyetur personalisht anduena. Po, personalisht e kemi pyetur. Jo, janë marrë sepse ka vend dy tre përgjigje, është Belgjika, Gjermania dhe këto që i kanë Po, ka qenë rasti i fundit bile Altini, nëse kujtoni koleg. Ka përmendur praktika europiane në Gjermani, në Landin Gjermani, që e ka kthyer gjykata apelit dhe ka qenë e prerë pastaj vendimi se Po, avokat. Ka pasur tentativë. Shkurt vetëm për ta mbyllur. Pjesa e Beler për çështjen e telefonit. Nëse prokuroria ka mbul që ka prova te ky telefon, Atëherë është çështja e prokurorisë dhe do ta marrin si provë. Po nëse është marrë një provë që është përgjuar. Dhe këtu është mbritur gjithë. Është mbritur gjithë akuza, besoj se është e nevojshme më shumë. Të se u zgjatëm shumë herë te kjo pjesë. Prokuroria nuk ka nevojë sepse thotë që e ka vërtetuar me anë të telefonit të bashkëpunëtorit të drejtësisë para Arsen Ramës. Me përgjimit. Komunikimet që ai ka patur me Fredi Belerin. Pra ka komunikime në telefon, në WhatsApp që përkojnë me oraret me të cilat pretendohet që është bërë dhe survejimi i tij me forcat operacionale. Okej, s'ka nevojë. Atëherë, shkojmë me një hapësirë publicitare në pjesën e dytë, ndalemi tek një ngjarje që tronditi mbar shoqërinë, vrasjen e një të dënuarin në burgun e sigurisë së lartë të Peqinit edhe plagosjen e një tjetri, por do flasim për gjitha këto në pjesën e dytë. Reklama.